voltando muito contigo? Na nossa? Tiveste três ou não quê? Ele já é burrito? Já dito. Cabe de monte? Dizem que a turma, quando é 30, estão de burrito. Ainda partiste? Não sabias, mas também de polícia, polícia, que tal? Mas eu creio na zona, creio na zona. É que estou aí, polícia. Qual é o que mor? Telefona, liga, sabe a gente? Sa... Sa lhe kjo kam marrë? Qa një vërtisht të di, përshë një vërtisht të di, përshë? Lidhën do njërin nga ju? A qëfar? Jo, përshë të rëduar. Po ndërkohë dhumë, apo i që tjetër në shumë? Buri po, buri për tjese si i hundaj këshu më gojë. Në qëfar ure ka ndohë? Qëta kësisht të di, se së kisha së telefonë me i morën të gjonë, se kam pasë orë, nësion ishe stresume, unë vërtisht të buri. Kush mund të kush mund të kenë? A keni dyshime sepse normalisht është një zonë kaq malore dhe është dikush që duhet ta di mirë sa. Policina e mjoftua ti u vetë? Po, është një gocë në fatin e dytë. Ka i fëmijë vogël 6 vjeç. Është trem djali dhe pe djali kanë dhënë kandil. Ju me çfarë merreni? Keni biznes me çfarë? Jo, çfarë thjesi? Mund të punon ndërtim privat gjatë djalit. Në shtëpi. Erë parshim vogël. Kam pas problem me vogël, mami kam invalid këtu. Edhe me e me ato, më kanë morën dhe prisë, kanë dhe jeteti, më kanë morën dhe prisë, dhe gjohë. Në nash dhe gjohë? Dhe gjohë. E repar që keni këtë problem? Ju kanë pasë dhe herë tjetër. Ju kanë dohë të herë tjetër? Po, ju shpi. Ku ju kanë dohë? Kanë morën motorin të jashtë, në gjallit. E zbardu në gjallit motor? Ja, ja. Keni dyshime? Ja, s'ti. S'ti e s'ti. Edhe këshu, më në përkontë në të Të di dalim jashtë, kontrolem jashtë, dhe pastaj të vim kjo këtu. Të dojnë në nëgutësën më mrapa. Kjo ka thonë telefon polici, edhe ka policia. Fale, si e keni emrin? Drita Hysa. Drita Hysa. Hysa. Po. Po bashkëshorti? Bashkim. Bashkim Hysa. Zaja. Zaja? Të mjemi ti, po.